Zotë Ministër, me qënë se jemi deklaruar që policia dështoj të pakën fund, mos do shtë ato është vërtet fëtyra e policisë? Cila? Të që këtë thënë një mbrëmë që ka dështuar policia? Një do shkëpën që ka dështuar policia. Pra, nuk kuptoni dhe dhe? A, nuk kuptoni ju. Jo, nuk kuptoni dhe të pakën ka biseda që në gjua. Mundohuri të kuptoni dhe ato që... Zotë Ministër, në shkodër dhe në vërtet... Policia jo dhe që s'ka dështuar. Policia po kryen me profesionalizm dhe me sukses të madhe e tyre dhe gjithë vendit. Sigurisht që kjo nuk të thotë që në gjare nuk të ndodhe, se po që se ne do të pretendojmë që s'ka në gjare, s'do të kishë mas policia. Cilën dhe tyre, zotin? Asë një deklarat e kundër, asë një deklarat e kundër s'ka qenë, asë në Shkodër, asë në Vlorë. Ti është kam dhënë përgjigje, tautologjike për pytit të tjela. Mundoni të largoheni apo të qëndroni? Mundoni të kuptoni pytit për të kuptuar dhe përgjigje. Do të qëndroni apo do të largoheni? Në shkutim dhe qëndroni, që mështë ja prandi përgjigje që s'ka vlerë. S'ka me dërhiqe, si gjem dhe tyrë. Dhe unë nuk dërhiqem përgjigje, unë esë për para, sepse unë kam një mision për të kryer. Kam një përgjigje si një zyrë. Jo. Zotë, të kuj gjem kura jo në krimin fajt? Se ju kam gjuar shpesh me këtë historia lajmeve që ju prodhoni, hedh dikush një burë në lumë dhe të gjithë të mençurit e tjerë duhet të ndjekin. Ministri Leshaj prej ditës parë në kryet Ministrisë Brëndshme ka bërë dhe bërë një punë shkëqyrë dhe pa dyshim që ky është një investim i rëndësishëm i besimit që Partia Socialiste dhe grupi saj parlamentari ka dhënë. Dhe prandaj dhe lutesha më shumë misisht fokusoheshit të kajo që ndodhi sot në Elbasan, që është një rritje e prezencës së prekshme të punës policisht në shërbim të njerëzve thjeshtë zakonshëm të Elbasanit, cilët kërkojnë pa dyshim një prezencë më të shtuar dhe një goditje edhe më të fortë ndaj çdo lloj elementi kriminal këtu në Elbasan, dhe rezultatet e muajve të fundit në Elbasan janë tepër të shkëlqyer. Ndërkohë që për pjesën që vazhdoni të gërmoni, ose për pyetjet që bëri kolegu juaj në fillim, goditje ose sulme kriminale si e i mbrëmshmi në Tiranë ndodhin në çdo kryeqytet të botës, dhe do doja të kishit pak durim, sepse policia e shtetit do t'i zbuloj në kohë, autorët do t'i vej para përgjësime. Zotë Baka, kjo nuk është justifikim, që ndodhe në gjithë vëndet. Pa e nderi. Pa e nderi, do godit e dhe.